sikur se edhe e lajmruam do të thonë të markuar në kaluar që inshallahu taala do të mundohemi në takimet të cilat më lejnë Allahu subhanahu taala të, të zhvillojmë në këtë vend që flasim për këndvështrimin islamik të gjendjes së botës bashkëkohore dhe si temas, në forum dhe s'ne kalojmë si hyrje të temës për të kemi nevojë ne gjithë si muslimanë që të krijojmë një infrastrukturë në mendjen tonë nëpërmes të cilës do të shohim situatën faktike të botës se në munges të një bakërondit të këtil, në mungon edhe parja e sakte dhe e qartë asaj që ndodhët në rethin tonë, më të ngusht për në atë, më të gjërë dhe më thonë ajo që ndodhë në arenë në nërkomtarën për gjësi. Si element i parë cilën dhe ta flasin, dhe më thonë që ka dhe thotë i një rancë, sepse shumë kush i mund për ashton pyken, a është i vërtet dhe i sakt, vlerësimi i botës bashkohore me termin i një randë. A përpudhët kjo vlerësim për këtë botë e cila ka arrit një nivel shumë të lartë të civilizimit, zhvillimit. Pra të shkak shumë herë kur flasim dhe më më për këtë civilizim apo këtë botë të tashme në cilë ne e tëjmë, mund të konteston problematikën ose emërtimin e kësa gjendje me një gjendje, dhe më, një, dhe më thonë gjendje, i Pse, sepse, të këtë njerëzit, dalon piknisja e vlerësimeve. Jo të gjithë, i vlerësojnë gjërat, nga një këndë vështrim islamik, i cili buron, ose më shtetit në burimet e Kuranit, edhe sunetit për Ameri sallallahu aleyhi vësallem. Pasi që ata kam përcaktuar fotografi dhe qanta për i nuk da kërdojnë me ne, kur ne këtë realitet bashkohor e emërtojmë si realitet i njerancës bashkohore. Mu për këtë shkak të mundohem mundohemi që me disa fakte ose regullat dhe të tërgujmë se si islami e trajton këtë problematikë. Qëtë me thonë i njerancë? A është i njerancë mos aftësia për shkrim lezin, apo ka elementet tjera që janë shumë ma të rëndësishme se sa vetë shkrim lezimi. Andaj, në gjuhën arabe fjala jahiliya in Iran nuk është përdor para se të vjen si shprehje kuranore është përdor fjala jahl mosdije mirë po si term ignorant e cila ka do më thonë të përcaktuar me do më thonë e cila bart me veti do më thonë të caktuar që nuk i ka bart më herët Kurani edhe normalisht suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë një do më thonë të veçantë Terminologjia kuranore, si çdo term që e përdor, i jep domethënë të veçantë, atë nuk e ka pasur në origjinën e saj në gjuhën arabe. Për shembull, fjala as-salah. Në gjuhën arabe do të thotë dua, lutje. Ne po themi salah, në nën kuptohet namazi, domethënë veprime të caktuara me një jetë caktuar që është, domethënë namazi që nga tekbiri deri te selami. Pra, Kuptimi i saj origjinal është lutje. Kuptimi terminologjik është, do të thon namazi me të gjitha veprimet e veta që i ngërthejnë vetveti, ose fjalaz e që në gjuhën në kuptimin origjinal apo gjenezën e saj do thot pastrim. Kurse në kuptimin terminologjik apo fetar apo më gjerë, do të thon pastrim i pasuris e cila arin një nivel të caktuar dhe nga e cila japim një qasit të këtumë dhe më dhonë ka kuptim të veçan po ashtu dhe fjala din e cila në kuptimin original apo në gjenezën e saj dhe më thonë të besosh kurse në kuptimin kur anor dhe thotë besosh Allahun me lachet për nga mërët të besosh shartet e islamit që është shadetin e mazi zekati haji edhe agjerimit iman do të thotë vërtetim. Mirë, po kuptimi fetar ose terminologjik i fjalës iman do të thotë i kapton kushtet e imanit se është besimi në Allahun dhe rashan me laçet në librat në pejgamberët në rinjallën rinjall, edhe në, rinjall, në caktimin Allahu subhanahu wa taala. Pra, secili term Kur'ani ka dhënë domethënie të veçantë për pas asaj që ka pasur në origjinë, domosdoshmë nuk e ka largu kuptimin e saj original bazor por i ka shtuar elemente të cilat nuk janë kuptuar në kohën e kaluar domethënë në kohën para Kurani oranda kjo është një element shumë i rëndësishëm që pasaj na bën domethënë ato na ndihmon që të kuptojmë edhe domethënien e fjalës jahiljet, e cila nuk e ka kuptimin vetëm, nuk e ka vetëm kuptimin e mosdijes, por ka kuptime shumë edhe më të gjera. Ibn Taymija rahimullahu ta'ala duke sharuar kuptimin gjuhësor të termit të jahl, mosdije thot, jahli është mosdia apo mos përcjellja e diturisë, do të thon mos pasimi i diturisë. Të mos dish edhe të mos pasosh diturinë, do të thon mos zbatosh atë në jetën tonë. Ai që nuk dinë të vërtetën është ignorant, i paditur. Do të thon ai që s'ka dije. Mirëpo, nëse e beson të kundërtën e asaj që është e vërtetë, atëra ai është ignorant katror. Nëse nuk e kupton të vërtetën, i ignorant i thjesht, po nëse e beson të e të vërtetës, atëherë je i ignorant në kator. Po ashtu është i atilla edhe ai i cili vepron kundërshtim me atë që është e vërtetë, edhe pse domethënë e din se kjo që ai e, e kundërshton është e vërtetë. Domethënë nuk është thjesht vetëm mos njohja e vërtetës i ignorant, por është edhe kundërshtimi i vërtetës i ignorant, edhe atëherë kur Ti e se ajo është e vërtetë, më po e kundërshton për shkaqe të ndryshme e refuzon për epsh, e refuzon për dopsi, e refuzon për lakmi nga të mirat e kësaj bote, për shumë elemente tjera. Mëngë të janë, sërish, kjo është i një rëndës. Andaj, kjo fjalë dhe më thonë, ose fjalë dhe më fjalë gjahidjeti për në gjuna rabe, në këta dy kuptimet, si dhe mos në kuptimin e fundit, mos pasimi vërtetës dhe kundështimi dhe më thonë isaj në jetën tonë, qoftë ajo me fjalë apo besime, apo vepra. Pra, si kështë e tham, fjala jahiliet pas ka kuptim të veçantë, të cilin e ka shëruar Allahu xhaleshano dhe kë kuptim i veçantë do ta shohim në vim në disa jete, do të na bëhet të qartë se cilët janë kushtet apo cilët janë shenjat apo elementet të cilat e bëjnë një kënd apo një realitet i një rand ose cilët e bëjnë ato islam edhe pse nuk ka këtu në në më thonë lidhë shmëri të ngusht mes kësaj që e themi edhe të kundër të sësë kësaj se të të që ai i cili posëdon të kundër të kësaj që patjetër do të më qenë këtë vështrim islamik, mirë po këta janë atë elemente që e përbëjnë një injorancë të cilën domethënë dikush e sheh apo dikush e prjetën. Kur Allahu subhanahu taala thot në surën Al-Araf 38: "Wajawazna bi bani al-bahra" Dhe kur i mundësua me të kalojnë detin, ju e dini shumë i Israelitve, në Izraelitve, sa ta me ndimën e Musajt a.S. e morën guzimin që të shpëtojnë nga torturat nga kthetra e faraonit. Pse jetonin do më me situat shumë të vështirë, edhe Allahu xhashan u dërgoi Musa ibn Ali salam që të shpëton nga kjo gjendje. U lodh derisa i bindi ata që të vendosin të marrin guximin të largohen nga domethën vuçet që i përjetonin nga e, torturat edhe maltretimet e ndryshme të faraonit, edhe morën guximin, edhe në paradetit e dini ju historinë domethën mes Musait alayhis salam dhe Izraelit ose Izraelit dhe faraonit. Ardhan paradetit u friksuan edhe me nduan se do t'i takon faraoni me ushtrin e ti dhe tha inna le mudreku na dhe më thonë e hangrën në atë kuptimin, në atë jargonin, dhe më thonë thjesht popullor, dhe më thonë për nesë ka shpëtim se për balë kemi detin, mbra më kemi armikun, edhe nuk kemi rukë do halatër, Allahu Subhanët e ndihmoj, në më thonë Izraelve me Musajnë, në arisemi cili me shkopin e ti e qau, detin dhe e boni dy pjesë dhe kaluan Izrael, kur kaluan detin, dhe më nga Egypti në Palestinë, nga Egjipti dorën në Palestinë. Aty i paën disa njerëz që adhronin statuja idhuj. Edhe shikoni çfarë natyre kanë izraelitët. Tamam shpëtuan. I paën me sy e ballit mrekullit e Zotit Jehochan. Se këta i shpëtoi Allahu e Faron dhe ushin e tij fundosin e fondit e detit. Në momentin e parë që kaluan nga deti, kur i paën ata idhujtar tu adhuru i idhuj statuja, than فقالوا فاتوا فاتوا على قوم يا ياكف ياكفون على اصنام لهم كل دوك قالوا يا موسى او موسى اجا لنا اله كما لهم اله او زدنا بنا نستاتوي تشتا اذرويم اشتو يا اذرويم تاكتا ساتويا موسى عليه السلام قال انكم قوم تجهلون يو انجزي اينورانت فالعرف ايتن شتراتت فاشكاي مرتوي موسى عليه السلام كتراست të kësaj kjo është verifikim prej Zotit Gjeleshanu, qka e mërtoj i një randë? E mërtoj i një randë nga të shmërinë të të për idhujtari. Dhe më dhëmë, kur të kesh të besim të gabuar mbi Zotit Gjeleshanu, edhe të mendojsh se Zotit Gjeleshanu mundet të jetë një figur e gdhenur nga druri apo guri, atër kjo është i një randë. Nuk është më nëzit të akindërtu piramida, që është pra të ko e civilizimit, sa thot bota A koma sot do më thonë mburet me to dhe është njëra për 7 mrekullive të botës Pra nuk është më rëzit që një nivelit lartë kërrit dhe më thonë Nafsit e tuja teknike dhe teknologike Berënësia është se si ti i beson Qajt i beson e i beson ngurit Drujt apo i beson Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj kur e shpren i zrejtet këtë besim Të devijum, Të lajthitun, të shëmtum Fa Musaj ala Islam Inna kum komun të qalun ju e një njërës i njërënës. Do njërënës e në lidhet me çka? Elementi i parë me besimin e gabun. Andaj nejmi i dëshmitarë dhe më thonë se sot botan për gjithësi, u dhijqet nga një besim i gabun. Besimin Allah unë gjereshanu që është tre, ose besimin dhe më thonë apëtën tek i dhujtarët, më shrekët dhe më thonë lindjën e lagët, se është për shemë zotë është lopë, ose është buda i i gëdhendu në më thonë në gura për nga arja, kështë të më rafë dhe më thonë, a Zotin në format të ndryshme, jo në formën e vërtet. Apo dikush për shemë dhe Zotin në formën e dinarit e dirhemit, pasurisë, i kështë të më rafë. Pra kjo është elementi par i pari cili, ose cilësia par, e parë, e një rancës edhe këtu nuk ka dilemë, se kjo është dominante, fatë kësishë dhe më thonë në pjesën matë madhe të botë, ose nëse marim 6 njëres, Për këtë më do 1 miliardë gjysëm janë muslimanë që kanë besimin e pastë, të tjerët do shumica kam besimin e gabuar. Pra, shumë qartë këtë ajet tha ju jeni i njëran që do më thonë se nuk e njëfni hynin e vërtet Allahun subhanu të la, sepse Allahun la të drikuhul epsar, vëho ju drikuhul epsar, Allahun nuk e perceptojnë shqisat e shikimit edhe pse Allahu të gjithë ishe, ose Allahu subhanu të la nuk i përnjën askut lejë se ke mithli ishej, ose Allahu është khali kulli ishej kërjus të nuk mund me qenë kërjes, prej guri ose prej druri, andaj, Ky bot kuptimi i gabuar mbi Zotin Xhelashan e mërtohet çka? Injorancë. Andaj ky element ekziston. 2. Allahu subhanahu wa taala në surën Ali Imran ajeti 154 thot: "Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum." Dhe një grupi, i cili ishte shqetësuar për vetveten, veç galën e vetë, kështu kjo është padyshim një çortim për Allahu subhanahu wa taala se njerëzit nuk duhet të qenë egoist vetjak në vlerësime. Po duhet të më qenë, do më thonë, më zemër gjëra dhe të intereson do më thonë interesi kolektiv dhe i përgjëshëm. I edhe billahi gajrë al haq me për Zotin, kanë para për Zotin, kanë këndë vështime për Zotin, kanë botë kuptime të Zotin, për Zotin jo të vërteta. Je dhunu billahi gajrë el haq, me për Zotin gjera që s'janë të vërteta. Dhanë në lë gjahilije, në më dhe

është i varfun, e zekotja lodhet, ashtu si ku se kanë përshkujt për shemë zotin Gjereshanu në libat e shenjt krishterët për shemë në libat e shpallën në që ata i kanë deformu Andë kanë janë para gjukime dhe këbot kuptime dhe këndëshime të gabuar ambi Allahun subhanëta të cilët po ashtu gjinën me një pranishim të madhe në mesin e njëzve Pra ata mendojnë se Allahu në gjëshanë në mund të ashëqëron dikos tjetër në regullimin e gjithësisë, edhe këto fatë kësish, disa për këtëmë elementeve, kanë deportua dhe të disa prej thojza muslimanve të cilët janë dhonë pas tarikate të ndryshme që u japin disa shëhelere të tërë, apo disa evliave, gjithashtu e thamë thojza, që kanë aftësi që të bashkë vepër më Allahu subhanën regullimin e gjithësisë edhe kosmosit. Andaj, Ata thajnë, dhe më thonë, të njërë që kanë bëtë kuptimit nga buarë më zotin Gjelashanu, hellë lena më njërë emri fiqë, a kemi nga kompetenca të ndryshem caktimin e zotin Gjelashanu, të ndryshem regullimin e gjithësis, që dhe vedhe toko, sa dhe jetë e që ndohë. E, normalisht se, ata kërkojnë që tjenë pjesë marës participojnë në të drejten e veçan që ka Allahu subhanën këtë element, edhe Allahu vekronë, pa marë për asysh ata japin mendimet e tyra, për nuk i japin a dëshirojnë të konsultohen apo nuk konsultohen, Allahu vepron sikur se dëshiron ai, sepse thot innal amra kulluhu lillah, me vërtet çdo vetëm Allahu që është i takon. Pra kjo element i dytë, bot kuptimi mbi Allahun i njerëzant. Edhe kë element gjendës shumë herë domethën mundohen njerëzit që të participojnë në këtë, në këtë mundësi e cila është e veçantë vetëm për Allahun xhelashan, duke u që të bëjnë domethën ndryshime në ka caktuar Allahu në Në zhvillimin e qeve dhe tokës, në zhvillimin e jetës shoqërore, në zhvillimin e shumë elementeve, ata mundohen që të japin vetës një nivel të lartë sikurse Allahu subhanahu do mund të japin mundësi vetës të krijimit të shpikjes, të rregullimit të kështu me radhë. E kanë përmendur shumë edhe se ata paramendonin edhe anijat e para kozmike, ku kanë shkuar domethën ku janë nisë me shkunon, i kanë emërtu me atë sfid. Sfid, të sfidën Allahun subhanahu, edhe kjo është një fatkesisht një dëshirë e cila kultivohet nga shejtani në shpirtin e njerëzve, që ata të mundohen të bëhen rival Allahu subhanahu wa taala dhe mundohen të përzihen në caktimet e Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është elementi i dytë i cili e cilson domethënë një njerëz. Elementi i tretë, thot Allahu subhanahu wa taala në surën Bakara ayatin 18. Qala alladhina la ya'lamuna law la yukallimuna Allahu aw aw ta'tina aya. Ata që nuk dinë, ignorantët, çfarë thonë? Thonë

janë të bindur. Pra shikoni elementi tjetër, do më thonë kur flasë ishte me shumë njerës, ignorant, që na i themi ignorant, edhe i fletë për Allah unë gjërëshanë, thotë, po pse Allah nuk na fletë neve drejt, edhe kanë thonë njerëzit një histori njerëzore. Në të nga shfa që zotë i gjërëshanë neve gjithë dhe na i besojmë, në të në të dhe një mrekulli dhe veçantë eskluzitë të si nuk e ka asko që tjetër përshë subhanahu e tala. Ta Kërkojnë elemente, jo, jo të rarte, jo që ka të banë, vetëm se të sfidojnë Allahun subhanahu wa taala dhe këto elemente sot eksaj dite gjenden domethënë në civilizimet si perëndimore që ata mundohen të sfidojnë madhrin Allahu subhanahu wa taala me fakte të ndryshme ose me kërkesa të ndryshme të cilat nuk janë të zakonshme në natyrë sepse po që se Allahu gjithë vendos të jep njerëzve argumente apo mrekulli të veçanta nëse ata pas kësaj nuk besojnë atë çka i pret ata i pret dënimi andaj Allahu nga mëshira vetë që nuk ka mundsi nga mëshira nuk i bjerë njëzit para një situate, po ose jo, bardo ose zi. Argument pas të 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 gjenë vetëm se denimi, kupton? Pra Allah u gjithë u jep njëzve a fatë, u jep faktë logikore, që ata të logikojnë e dhminën që pastaj, pas taj, pas këse situatë, dhe më thonë që nëse nuk besojnë të i betë sërish një afat i dytë, e nëse besojnë e të hamë shpëtojnë. Ama nëse u sjellë fakte, ose nëse u shfaqet Allahu xhëlashanu e shohin ata Zotin, edhe pse në dunjë është e pamundur të shihet Zotit që është. Apo jep mrekulli të pa diskutueshme që janë fakte konkrete se Allah ekziston, e ata nuk besojnë çka presin pas kësaj. Atë vetëm se janë dënim, andaj kjo është mëshirë e madhe që ka Allahu që është dhe që u jep njerëzve afate dhe fakte të logjikshme që ata ndoshta për të nuk kanë mbushmendje në kërkojnë fakte më të mëdha, mirë po në dunjë nuk mundin më pa për shkak se Njëzve u mjaftojnë faktet logjikore se si e para e dyta nëse Zoti xhërashan u sjell faktet atilla tëra, pasaj nuk ka asgjë tjetër përse do të thonë dënimi. Qëllimi i këtij është me tregu se ata janë injorant aq shumë sa që nuk e kuptojnë realitetin e hyjnis e Allahu subhanahu wa taala, ata do të kuptojnë se Allahu nuk është i atill që flet secilit njerëz kush mrinje, sepse Allahu xhashanu u flet vetëm pejgamberëve të zgjedhur edhe atë në forma të saktuara, sikurse i ka përmendur Allahu xhashanu në surën shura ayeti pas tani qoftë o ma kana li bashar an yukallimahu Allah nuk i takon se si njeriu ti vetë Allahu xhela do men Allah nuk i vetë si njeriu se nuk është aq i lirë kush ti më shpër e tham inshallah nuk ketë çkuptohe me se Allahu xhela është shumë i lartë, shumë i pastër shumë madhështor është shumë ë i beku me kështu më radhë me fizitit ti të plota, se që nuk, nuk, i, nuk i lejon Allah u gjithën që të fletë me gjithë njëri kush e mejton edhe kush nuk e mejton, për këtë e ka dhe më dhënë si që problem të veçan vetëm për një shtes të daluar të njerëzimit, atë janë për nga Allahu subhanu e të tëra, sepse, si kur të thamë, në shura jeti 51, Allahu gjënë nuk i fletë, se cilë njëri, por i fletë për me shpallë, ose pas përdes, apo dërgon për nga mërë, të cilë i shpallë me lejën e ti, Inna aliun hakim Allahu jashanu asht me ilarti edhe asht me Pra do mund i flet vetëm pejgamberëve, nuk i flet secilit njerëj. Edhe kjo është një kërkesë që e bëjnë ata që nuk e njohin realitetin e madhërisë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, Allahu që nuk i zbret ajetet, fjallët e tje si pas dëshirës e njerëzit, pra të i zbret si pas asaj që Allahu gjërëshanu dëshiron, atëre kur aj dëshiron edhe për gjërat të cilat normalisht janë të nevojshme për njerëzimin, e jo për gjërat të cilat njerëzit kërkojnë, pra të asë janë të dobishme për ta. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala, gjithashtu, dhe më thonë u drejtojt njerëzve, se nëse ne u zbresim fakte,

e cilëson dhe më thonë ignorancën edhe fatë kësisht këto elemente dhe më thonë ignoranca, mos njohje, mjaftuash me jo, për mos njohje totale e madhërisë Allahu që shënë eksiston në mesin e njëzve. Elementi katër për shemull, më katë i si më katë, kër e bën njeriu për shemull, në qëftë atë nivelin e mërari, qëftë në sfera tjera, është ignorancë. Andaj, Allahu subhanu wa ta'ala në surën junës, kër flet për Jusufin a.s e përmend domethënë avën kët ajetin duke treguar se mëkati është injorancë thot Allahu subhanahu teala wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhin wa akunu min aljahilin dhe nëse o zot ti nuk umruan prej tyre për gava ju dini problemin e Yusufit al-Islam, që kishte domethënë me gruan e mbretit ku jeton te ai në atë mbretëritë të tashme të Egjiptit edhe kishte probleme me me nderin edhe me atë grua edhe pse ishte i dërguar me Zotin Xhelashanun mirëpo sprova e grava është sprov shumë e Andaj edhe pse është pejgamberi i Allahut, është shumë vështirë që ai ta ballafaqon me sukses. Andaj thot o Zot, "Wa illa tasrif anni, o Zot, nëse ti nuk më largon ata prej meje." Azbu ilehin ne bita ata. Andaj çka ai jet është shumë rëndsi, se si rita kët parasysh ose tregimin e Isuit alayhis salam. Tregon në mënyrë të, të, të qartë se ti si njeri është e pamundshme të rezistosh nëse nuk vjen ndihmë Allahu subhanahu wa taala. Do të bish, do të rëshqasish, Andaj mos e që të ballafaqosh me fitnen vet. Por kërkon ndihmën e Allahut dhe iksa më shumë për kësaj fitne. O Zot, nëse ti nuk i largon ata prej meje, azbu ilehin on bi, un anay ka ato, wa akunu min al jahilin dhe bëhem injorant. Po pra çka është injoranca këtë rast? Bëria e mëkatit. I moraliteti bëria e zinës që ka, injoranca më thon mëkatet janë si sitë injorancës, a ndodhin mëkate sa civilizimin bashkor ndodhen ata pa kufi janë, shumë janë që ti nuk mundesh ti numërosh në sa të shumë vështirë, me pas nder e o shumë let me e shkele dhe në përkam nderin tanë. Andaj, këtë janë elementet që janë faktike edhe, edhe këtë e përbëjnë një rancë, rancës. Andaj, kjo është të janë definimet kuranore që japin i një rancës. Po ashtu lidhje me këtë është edhe zbulimi ose zhveshja lakuri që që ndodh dhe më thonë në mesin e popujve, ju dini shumë mirë, për shemë në para disa ditve ka qenë dita e misit të botës, edhe ajo, shka do të shka para nuk pa qëtë asë gjithë e prese, thonë, një, një insistim, apo një, për pjekje gjigante, më vështore me mjetet, dhe më thonë shumë të më dhaja materiale, për të paracit bukurit e grave, ajo është gjvesha, lekurisia, ajo promovohet, qoftë dhe më thonë në këtë rasin konkret që përmenda dhe më thonë misin e botës, apo me dhe më thonë e, kreacionit e shumë të, apo të ndryshme të modës që bëhen, edhe ajo qëlimi asaj gjithë është të sa ma shumë të gjveshin gruan, edhe të bëjnë dhe thonë, një kafshat të letë për ujqë të cilët qëndrojnë skajeve, të ndryshme për të gëllti dhe më thonë në mënyrë sa ma më shpet, ato dhe më thonë syrë dhe të pa nështat pa fashme ose të, të pa vedishme për momentit e ndryshme kanë nëra në ndykimin e një kultura, një civilizimi global botore cila es, e, promovon si vler, anti-vlerën, e promovon si të mirë, atë që nuk është e mirë, e promovon dhe më thonë e, gjveshen si një element i domozdoshen për me qenë njëri i civilizume dhe i kulturën pra edhe gjveshja dhe lakuritësia që është fatkecisht e pranishme jo vetëm të jo muslimanët që është fatkecisht me madhe si do mos po flasin për ne popullin ton shqiptar musliman ku ata edhe të këneka ka deportu tu bile bile madhja shumë herë ne jemi madhë gjveshën edhe se vetë ata sa që dhe më thonë u a kemi te i kalun shumë gjera dhe ata vetë të huajt jo, jo muslimanët e dëshmojnë këtë në shumë dhe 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 juve. Pra, kjo është ajë që Allah në surën El Ahzab, ajë të njësët rëjë thotë, wa karnë fi i bujoti kunne, wa la të berrejnë të berru gjilë gjahi lijeti l'ula, dhe qëndroni në shtëpjet e juaja, dhe mosu gjveshni, ashtu që kurse gjveshishit në ignorancën e hershme, dhe më thonë, qëndroni në shtëpjet e juaja, se pozita dhe vendi, edhe piedestali ma i lartë i gruas është shtëpia e saj ajo në shtëpia edukon një shëqërin për andaj disa ulema kanë thonë se gruja është gjithë me shëqëris edhe gjysmë në tjetër ajo e edukon, andaj ajo e cila qëndron në shtëpinë e vet, kujdeset për të garantuar një shtëpi, domethënë komode, të ngrohtë burit vet, pastaj mundohet dhe përpiqet të edukon fëmijët e e tyre domethënë së bashku që kanë me burin e saj, pa të shem se si kjo është një grua domethënë e dobishme, frytëdhënëse edhe pozitive për shoqërinë. E kundërta çfarë dobi e ka shoqëria, pra sa e cila gjithë ditën dhe natën preokupim kryesor e ka mikijajin, makijajin edhe për këpin kryesore ka pasi për cilën e modës edhe të, pas të joshqen e tjereve në rrugë me atë gjveshe lakurisi që e bënë. Ajo, pa të shimë se këte në cisi të ignorancës nuk janë cisi të njëzve të më të kulturume dhe civilizum e asma pak janë të njëzve besimtar, sepse ju e dini shumë mirë se njëzit ku kanë kuk në natë histori që e mësot në për tona, se njëzit sa ma primitiv kanë qenë, ashtë ma të zhveshën kanë qenë, duke e shtu kulturën dhe civilizimin, ashtë ma shumë, janë veshën, ndaj, zhvesha, nuk është sinjali i civilizimit dhe kulturës e përparimit të qytetërimit, as ajo padyshim është një shenjë dhe sinjal i dekadencës dhe do të thonë ngjecës në aspektin e besimit edhe qytetërimit edhe kulturës edhe civilizimit në mesin e. Po si do të thotë neve në intereson kjo element, kjo element ekziston, ekziston në atë më të madh dhe pra është pjesë e jahilitetit, andaj Allah e ka mërtuar te berrujul jahiliyet el ula, zhveshja e parë, por ekziston kjo cilësi, kjo se ki atë ekziston edhe Ai do të thonë një rancës. Pra qëllimi është se një besimtar nuk e rregullon jetën e vet, veçmbathën e vet sipas rregullave të Allahut xhallahu xhallahu, andaj është padyshim zhveshje, është veprim i një rancë. Pastaj shkojmë në një element tjetër që janë ndjenja dhe emocionet dhe entuziazmi, të cilat besimtari pash duhet të rregullon me rregullat e fesë Allahut subhanallahu te asse si tu jep të drejtë dhe mbulltjet të drejtë vetvetes emocioneve, entuziazmit dhe domethën ndjenja të vetë të jep kaje i një të cilët nuk regulohen me regulat e udhëzimit të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. arëthët Allahu në Kur'an, në surën të fethaj të dyshën e gjash dhejt, idhë gja e fru fi kulubin, hamia, hamijet e ljahilija, dhe kur mos besimtarët kishe në zemën e tyre fanatizm ose eufori, a ishte fanatizm e eufori i apo ishte dhe më thonë entuziasm, apo ishen emocione i të randë, cilët nuk regulohë shenë si pas normave, dhe më thonë dhe regullat të Allahu subhanën të ratë të shpallë në Kur'an, apo dhe më thonë në sunetën e pegamberi së Allahu a.s. Pa të shimë të ufritë se njeri ju në gjdovej për të vetë duhet të njësën nga ata që jamësën Allahu Gjereshanu, e asësi dhe më thonë edhe përpjeket e veta, dhe tendencët e veta, dhe luftën që e bënë, duhet të jetë për të qenë fjallë Allahu të me ngritur, me lartë, e jo për qëllime tjera materiale apo të kësaj botë, të që nuk kanë peshë në peshojnë Allahu subhanahu wa të ta'ala. E kjo është element pas kësaj vjen edhe një element tjetër ku thjesht do të thonë del shesh pa ashtu, cilësia e ignorancës që ekziston sot në botën moderne bashkëkohore, thotë Allahu Subhane wa taala, a fa hukm al jahiliyyah yabghun, vall ata kërkojnë gjykimin qeverisën e ignorante, wa man ahsana min Allah hukman li qawmin yuqinun, a kush është ai që gjykon më mirë se Allahu për ata që janë të bindur. Pra, edhe qeverisja e ignorante, e cila nuk mbështetet në mësimet udhëzimet në ligjin e Allahut, është gjithashtu qeverisje në më injorante e cila nuk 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 është sipas asaj që kërkon Allah dhe është fatkeqësisht evidente dhe është sundimtare apo zotruese në mbar rrugën toksor tek mos besimtar edhe kjo është cilësi e cila ekziston andaj nuk ngurojmë në për të etiketuar domethënë kët realitet bashkëror apo kët domethënë situatë bashkëore se është situatë injorante sepse besimtarët u obligohet të pasojnë atë që, që ka shpallur Allahu xhashan të gjykojnë sipas asaj që

shoqërie moderne bashkore që me cilën na ballafaqohemi, domethënë flasit të mos për shoqëritë jo islame se ku nuk ka musliman, edhe këta elemente dhe fakte që përmenden nga Kurani e verifikojnë atë që tham se ajo është domethënë një realitet ignorant ku janë të pranishme të gjitha këto elemente të cilët e përmbajnë e përbëjnë definimin e ignorancës. Pra, këto e përbëjnë domethënë kuptimin terminologjik të fjalës jahilie e njerëzit si pas asaj që e tregon Allahu subhanahu wa taala. Pra si përfundim i gjithë kësaj mund të themi se termi jahiliyet injëran, e e jahilia do të thonë, mos njohje e realitetit të Allahu subhanahu wa taala, mos njohja asaj që e dëshiron Allahu subhanahu wa taala dhe mos adhurimi sinqert ndaj Allahu subhanahu wa taala. Pra këtë term ne ket kuptim uh, nuk ka të bën me një kohë caktuar, nuk ka të bën me një popull të caktuar, nuk ka të bën me një vend caktuar, por është dhe më thonë për gjithë kohat, për gjithë vendet, për gjithë popojt. Një kohë ka mundësi me kënë ignorante, ajo është kohë para islamit e pas ardhës islamit nuk ka më kohë ignorante. Një popull ka mundësi me qënë ignorante nëse në atë popull nuk ka besimtar, mirë po me depërtimin e islamit në atë popull, ma, në i popull të lësish, nuk është ignorante, por ka mundësi me qënë individi ignorante, sepse nëse një individ dhe më thonë gjinën këto elementet, a individ është ignorante. Po shka është ma interesant se ka mundë si që një, një njëri me qenë një pjesë ignorant e një pjesë besimtarë që njësë elemente dhe më thonë gjukohet apo sundohet nga emocionit të zonë po shemë dhe thonë jo islame dhe ajo është ignorancë. Andaj përgëmberi sallallahu aleyhi sallam një herë i ka thonë njëri sahabeve e budhërrit radiallonu, ja e budhërr i në fike gjahilije, e ka ignorancë, më thonë ka elemente që jetë sedhët e tuja, qëndrimit e tuja ka elemente që jetë nuk janë të reguluar si asaj, që nga kam suar Allahu Subhanahu wa ta'la ose pengamiri sallallahu alaihi wa sallam. Pra i njëranë sa ka mundës jetë një person, ne për shemë që falim namaz nushta, që në shta, që e njojmë Allahu në gjëshonët, që të kemi i njëranë në vetë vete, për shkak të asaj që nuk i kemi kuptuar akom ma fejnë apo për shkak të asaj që nuk kemi lejuar që islamit deporton të rësisht në shpritin edhe në zemrën ton. Pra i është element që mund të gjindet në gjdo popull, në gjdo ko, jësi cilësi e përgjeshme, mirë ka mundësi të jetë me e madhe, ma si të dikun të ma e vogël edhe ma pak e spikatëm. Ndikosh ata që mendojnë se një randë sa gjajliti ka qenë vetëm se në kohën e caktuar nga dhishnë arabikë dhe se ka mbaruar ma ardhën e pegameri së Allahu Alisam, pa të, të shimë se kjo është besim i gëbuar dhe nuk përfil dhe nuk përputhet me rajtitin që e jeton pjesa dërmuese e botës sot. Andaj i bëntejmija Rahimullahu Tala thot Pasi që u qarua dhe më thonë dhe më thonë thon, një fjallës gjahiljet, Kuptojm se njerzit para dërgimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin një një, një ignorancë. Nuk dinin fjalët dhe vepat që i vepronin i patën shpikur i ignoranta, do të thonë njerëz që nuk kishin kësi kanë vështrimin, kësi botë kuptimi, kësi sjellje, kësi rregulla, kode kështu mërat të cë të mbështeten në udhëzimet hyjnore. Gjithashtu çdo send që i kundërshtohet asaj me të thënë kanë ardhur pejgamberët sallallahu alaihi wasallam, siç është krishterizmi apo hebreizmi, është djajilet. Kurse ajo që është më herë dhe më thon ka qenë jahilet i përgjithshëm me kjo jahilet i veçantë. E pas dërgimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një njëront absolute në më mund të jetë në një vend e mos të jetë në vendin tjetër, të jetë domethënë siç është në vendet e kafirave, mund të jetë në një person e mos të jetë në tjetrin, siç është tek njeriu para se të pranojë Islamin apo ai i cili ka pranuar Islamin, mirë, por nuk e ka zbatuar akoma të rësisht në jetën e edhe سيتكون أخذي متاجهيليت نجذكو بصدره متبعامير صلى الله عليه وسلم كي نكشت منشمة نمذن مس أدرس بعامير نكمل نسي جذ روزن توكسور جذ بوتون نمط الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى الساعة me të nga dhënjëmtar me të të cilët nuk i dëmtojnë ata që i tradhtojnë as ata që i kundërshtojnë, e kështu do vazhdojnë deri në ditën e kiametit. thonë, kjo është hadithi për Ahmed ibn Garance, në rrugën e tokë nuk do të sundohet të rresht nga ignoranca, por do të ketë njerëz që do të në shton Allahu subhanahu wa taala dhe do të mundohen ta përhapin dritën e Allahu subhanahu wa taala. Pra si përfundimi këtyre fjalëve precize të Ibn Taymiut, rahimahullahu taala, mund të themi se jahiliti për gjithë i cili ka plonë çdo pjesë rrezut toksor nuk ekziston pas ardhes e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nga se çdo herë domethënë në rrezut toksor të, të cilët do të veprojnë për ta ngjesh fjalën e Allahut do të do të veprojnë për ta përhapur fjalën e Allahut do të do të flijojnë do të sakrifikojnë për ta ndihmuar fen e Allahut subhanahu wa taala nëse i dhe shikojmë perëndimin sot nga ky konveshim që e paraqitëm tani nga këto definime dhe cilësi që i paraqitëm tani padyshim do të pasojmë pyetjet me qëfar të si ata cilësohen, qëfar bindje ata i sëndojnë, qëfar sielje ata kanë, cili është vendimi i këtëre njëzëve dhe më thonë që adhurojnë kërjesit në nëshme faqë Allahu që shënë të përëndim, e të cilat në, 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 në nivelin më të lartë dhe më të adhurit të adhuruarve, është e pëshi për të cilën Allahu subhanë të në surën gjathja e të njësë të rëthot, e farajte me një të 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 e adhuron efshin e tij te cilin Allahu xhashanuhu e la ithi duke pas wa khatama ala samihi wa qalbi wa jala ala basari ghishawa dhe ja vulosi dëgjimin zemrën edhe i vuri në sytë e tij penges thamen yahdih min badi la afala tadhkurun të tili kush es ai qe udhzon kët njeri pas Allahu xhashanu vall a nuk kujtoheni pra Kjo është niveli më i lartë që ndodhën ku njerëzit janë bë adhurues të epshit të tyre, të edhe për shkak të epshit ë fatke edhe shumë elemente të ruzët të kësor zhvillohen dhe veprojnë për të ja lesu njëzve dhe më thonë të shjojnë këna cilat e efi në mënyrë të ndaluar normalisht për ta ngopë dhe më thonë oreksi në efi të të tëre gjithë për ketë veprojnë, për ketë synojnë, për ketë përpichin edhe mundohen e pa të shimë këta në elemente të cilat japin të versimin se kjo situatë që ne apo bota gjindët e situatë i Pastaj ata me çka gjykojnë, A nuk ka gjykimi tjetër me gjëra të cilat nuk i ka shpallur Allahu subhanahu wa taala? A nuk i lejon gjëra të cilat Allahu që i ka ndaluar? Pastaj problemi la që i lakurisis edhe zhveshjes që e përmendëm pak më herët është shumë i pranishëm mbi dhe bile edhe shumë më i pranishëm se sa në ignorancën e hershme. Pra do të shem bandon këto janë gjithë elementet janë faktike në këtë gjendje të re bashkëore, andaj këto e përbëjnë ignorancën edhe këto nuk ka dilemë. Mirë po, në anë tjetër shumica e njerëzve refuzojnë ta si thënë këtë realitet bashkohor, isa është injorant se do mos kur e shohin kë zhvillim edhe fuqi të madhe materiale dhe përparimi i tyre të ndërtimin e tokës dhe në shkencë. Andaj ata kur neve na dëgjojnë se e etiketojmë këtë zhvillim të tyre si injorant, na sulmojnë edhe thënë se ju jeni duke i sulmuar perëndimin pa të drejtë, kur ata i emërtoni si njerëz injorant sepse ata nuk janë injorant, ata janë njerëz të vonë pa shkencës pas dituris, pas zhvillimit dhe ma material, ata e rindërtojnë tokën, ata dhe më thonë gjipen pas zhvillimit teknik dhe teknologjik, që që ata e një popo shumë për pse ju i e mërtoni si njerëz ignorant edhe të prapambetur. Mirë pa të harënë se Allahu subhanë o tala të regonë në Kur'an se edhe në popojt e më pashën ka pas njerëzi që kanë arritur nivele shumë të lartë të zhvillimit, ajo që përmenë dhe pak për meret në kohën e faronin, edhe në e hashen, më hashëm, kanë lonë gjurëm historike me mija vite. Edhe ata kanë qenë popujt e fuqishëm dhe kanë pasur domethënë mundësi të ndryshme teknike dhe teknologjike të cilat si të seret, i kanë realizuar ata gjumë të cilat kanë bërë deri sot mirë po ajo nuk i ka eliminuar pejtëve cilësinë me injorant. Për shembull Allahu subhanahu wa taala thosilat ayati pasmit thotë wa amma aad sa i përket aadit ata çka pa kur një far arsye u treguan me ndjemdhëj domethënë ndaj urna të Allahu xhallahu dhe ndaj banorëve të njerëzve banorëve të tokës dhe than, men e shetë dëmin në kuatën. Thanë, u është më i fuqishëm se ne? Shikoni për atë ko, adi dhe më thonë si fesë i si popullë, ka qenë shumë i fuqishëm se për Edhe nga men e madhësia u kanë thonë njerëzve, a ka diko shë është më i forë se une. Edhe sot shumë përshemë o shumica e, shteteve që janë super fuqi. Të tira të trajtojnë si të atila, e, thënë këtë, a ka diko shë kush mundu me në dalë neve, me ne pengudu, më thonë razimin e planeve. Tona, kështu kanë thonë edhe adi që kanë qenë me ndjemë dhe, u kanë thonë njëzve, kush është me i fëshëshëm se ne sot thot Allahu subhanahu wa taala a nuk ditën ata se Allahu ka fuqi edhe është më i fortë se ata ata i mohuan domethën argumentet tona do mate ishin mos besimtar i mohuan argumentet edhe e morën këtë epitet domethën edhe popujt e mehashit nga qenë të fuqishëm kanë prezantuar super fuqi të asaj kohë mirë po kjo as nuk do të thotë se ata kanë qenë njerëz që si kanë merituar ndihmën dhe përkrahen Allahu subhanahu wa taala Pashtu Allahu subhanahu wa taala i mëson besimtarët që të udhëtojnë në rrugën toksore, të oksorët, shohin gjurmë të ndryshme historike që i kanë lënë popujt dhe civilizimet të mbarshme, duke thonë, a nuk u thuan ata nëpër tokë e të shohin se ishte përfundimi i atyreve që ishin para atyre? Ata ishin më të fortë se këta, shikoni? Pse nuk u thënë nëpër tokë? E të shohin i zhvillimin e njerëzve. Ata ishin më të fuqishëm se, domethënë ju, që parashikoni këtë problematikë. Ata, domethënë, e përpunuan tokën dhe e rindërtuan atë shumë më shumë se sa që e rindërtuan këta të tjerë që erdhën pas tyre. Mirë po atyreve u patën ardhur pejgamber me fakte të, të qarta, por ata nuk u besuan edhe Allahu subhanahu wa sepse ishte i drejtë i dënoi ata e Allahu atë nuk boni padresi, vetës, bon e boni padvesi për ata vetvetes i bën padvesi Roma e ti. Jo. Domethën, kjo ajet po ashtu tregon se popujt e mëparshëm të fuqishëm. Kan vepruar, kanë punuar, veprua, kanë, punua, kanë pasur një zhvillim të lartë në aspektin material mirë po, kjo asesi nuk i ka nuk i ka amnistuar ata nga dënimi i Allahut sepse tek ata ka qenë i pranishëm mos besimi në Allahun që dhe mos besimi në pejgamberin e Allahut dhe në fakte të cilat Allahu që i ka dërguar. Po ashtu ai tjetër në sura Rum ajte 6 dhe 7 Walakin aktherum la ya'lamun, po shumica e tyre nuk dinë, domodin nuk dinë mbi Allahun, që është mbi fen Allahu subhanahu wa taala ja alemu në vahire në hajati dunja, ata din gjera nga kjo jet e dukshme, e kësa e bote, shikoni së shfar shpreje interesante, ja alemu në vahire në hajati dunja, ata din vetëm gjera të dukshme të kësa e bote, Mirë po nuk e njojnë Allahon, ata nuk e din nga ka në ardhë dhe ku do të qënë, që janë dy pytjet kërësore të sjera, du të e përgjigje njeri u dhe më thonë nga ka ardhë që është koha para historisë, edhe ku të të qënë që është koha pas historisë, që janë dhe thon, dy kohra, për të cilat vetëm feja këtë rast vetëm Islami jep përgjigje adekuate dhe përgjigje të saktë dhe përgjigje gjithpëshirëse që e edhe njeriu domethënë pa ku një dilemë dhe pa një më dyshe. Pra, ku njeriu nuk ka mundësi të jep përgjigje këtyre pyetjeve që janë shumë të rëndësishme, për jetën e tij, atëherë nuk i bën dobi ajo që ai din diçka për asaj nga jeta materiale e saj bote. Pra, ata din diçka nga jeta e dukshme edhe pse kjo detyri është e cekët, Mirë po, vohëm anil akhirit e gafilu, mirë po të janë të rësisht indiferent dhe më thonë nga jetë e akhiritit. Andaj, kështu është jetë e sot faktike njëzve në përgjësi, si të mos përëndimin dhe që ata shumë gjera din nga shkenca, nga medicina, nga zhvillimi, nga teknologjia, mirë po shumë pak din bi Allahun dhe akhiritin. Po ashtë nësur nga afir Allahus, më handa në sfot, të të dhe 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 të cilët ishin ma shumë se ju. Edhe ma të fort për nga forca edhe ndikimi në tokë, shikoni. Kanu e shetë dëmin kën kuvëtën më atharën fil avë. Ishin ma të fëqishim se ju, edhe la gjurë ma të mojë se ju në historinë në zorë. Andaj, kjo është fakt, për shemë në, në si popull shqiptarë, që jemi një popull, dhe më nësatë do kudo një popull i vogë, nuk jemi popull i mafë. Ne dhe Allah, së përkëndëra, bas një kohë mund na në të shëregistron nga historia njërzore. Që farë gjurë në kemilon? Asë një farë gjurë që do të majhemi men të njëzit do të thonë me ato të më ashtu sikur se kanë lënë civilizimet e mëhershme. Mirë po, kjo është elementi që neve ne na shtojnë të mendojmë se ata kanë qenë më të fuqishëm se na kanë lënë gjurmë, edhe Allah i ka eliminuar, edhe i ka larguar, edhe i ka dënuar, atë ne që jemi më dobët atë edhe më parë neve na dënon, edhe na eliminon, andaj ti kthehemi me Allahu subhanahu te besojmë e të mundohemi nga deturia të cilën e ka shpallur Allahu që të japin përgjigje pyetjeve përjyge, që janë shumë ishë, më të rëndësishme. Ata ishin domosdoshmë më të fuqishëm edhe kishin ndikime më të mëdha në rrugën tokësor. Mirë po, ajo që fejtuan as pak nuk u ndihmoi para Allahut subhanahu wa taala. E kur u erdhën atyre pejgamberët me argumentet e qarta, ata ju gëzuan diturisë shkencës atyre, edhe e mohuan domethënë i mohuan fakte e pejgamberëve dhe i përfshiu domethënë dënimi me atë që ata talleshin. Për këtë janë fakte nga Kurani që të regonë se nuk, nuk është kusht i zhvillimit, i civilizimit, i përparimit dhe më thonë zhvillimit teknikotinologik, nëse mungon besimin Allahu në gjëshanu, nëse mungon besimin në rinjallën edhe darin për Allahu subhana, subhana wa ta'ala, se përdej ka njës të këtil, atë e dënimi Allah do të vjen, këtyre, asho që kërse e atyre që kanë qenë para neve. Edhe një element tjetër u kujtohet njëzë kër ne flasim për ignorancen, kër flasim nëse këtë civilizim bashkohor, modern, i perëndimit është i njan. Dikush mendon se na këtë mirat jua mohojmë aty rreth dhe i dëfuzojmë. Kjo nuk është e vërtetë, nuk është e saktë. Po dyshem se si cilësim, si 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 ose po shkrim ose vlerësim i përgjithshëm se ajo është injorancë. Mirë, po kjo nuk do të thonë se aty nuk ka dhe elemente të mira. Ka pasur injorancë edhe xhailete në këtë kaluar, por edhe aty ka pas elemente të mira dhe elemente pozitive që i ka përmendur Kur'ani apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por shembull, për argumente që tregojnë se në injorancë të cilën do mundon shirku i dhujtaria, mosgjykimi i gjin Allahut, lakuricia kështu me radhë, edhe në ato ka elemente të mira, për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Në ditën që e transmetoi Imam Muslimi thot: "Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil islam idha faqihu." Më të për juve në ignorancë, më të për juve në islam nëse kuptojnë fen do të thon pas ka pas mirësi. Kjo a ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se edhe një ignorancë ka pas mirësi. Edhe pse situata globale ka qenë ignorancë, të cilën nuk, nuk janë përfill domethën rregullat e, e Allahu subhanahu wa taala, por sidoqoftë, edhe për s'ke kësaj gjendje domethën ka pas mirësi, por ata gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se domon ka marr pjesë në njërin prej uh, me thon aleancave ose marrveshjeve të mëdha që kanë ndodhur tek ureshitët, ajo është domodin hiflul fudul, marrveshja e fudulit, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë pranëshëm dhe ka thon po thirresha në një marrveshje të tillë do të përgjigjesh përsi për të qenë se ka qenë një akt i mirë, pozitiv, i cili thon, edhe kjo është element që ekziston edhe perëndim, për shembull, zhvillimet teknike na duhet janë të mira, më mi pas parasysh, për shembull, koalicionet që i bëjnë ata me zveti edhe për skaj dallimeve të mëdha që i kanë, kjo është element që na duhet ta kemi parasysh edhe për këtë për kësaj. Domethën ka elemente shumë krijimin e mekanizmave të ndryshme për realizimin e qëllimeve të veta, ka shumë elemente që ata gjinin edhe janë të mira, ata nuk këto elemente nuk flasin, sistemet e ndryshme pedagogjike, sistemet e ndryshme ekonomike, sistemet e ndryshme domethënë zhvillimeve, të thjet nuk vijnë ndesh me shëratin Allah, e Allahut subhanallahu te gjëra pozitive dhe na ato i lavdrojmë. Mi bëu flasin për palcën, flasin për thelbin, flasin për bazën edhe boshin e këtyre problemeve, ajo ajo ja, këto janë elemente domethënë të ideologjisë ose them botë kuptimit apo janë të të mendimit, të botë së mendimit që është besimi ose njohja Allahu Allahut xhashanu, zbatimi i urdhnave të Allahut xhashanu, edukata do të thonë islame, elemente që i përmendëm do të thonë në ajet e mëhershme. Pra, këto ato defektet që i kanë dhënë një etiketim të tillë kësaj shoqërie do të thonë moderne bashkore, kurse elemente tjera që janë të dobishme do nuk vinë ndesh me shërdhën ata ne e kemi si obligim të marrim edhe të mundohemi të fitojmë. Do të thonë edhe pse ignoranca moderne ka elemente pozitive, aty, këto elemente pozitive atyreve nuk u bëjnë dobi për Allahu subhanahu wa taala ndinë ka mëtit, atë janë të dobishme vetëm se për tualesu dhe për të krijuar komoditet. Ne dinë se ai bota thot Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Hud ajeti 15 me 16. Men kana kush ka për qëllim Dhe në kësaj botë dhe të mirët e saja, Allahu subhanë vëta do të aplosoj atyre shpërblimi në këtë botë. Edhe nuk do të i mungën asë një Kush e synon me punë e vetë mirë tek sa i bota Allahu do t'ja paguon shpëllimin e kët vot për punën që ka bën. Edhe as pak nuk ka më i munguar. Edhe kjo është fakt. Andaj kush punon për dunjë fiton, na kemi thonë si rregull vazhdimisht. Kush punon për dunjë fiton. Kur kemi folur në përgjithësi për rregullat të kujt i takon sundimi apo zotrimi i tokës, kemi thonë se tokën e sundon i devoshmi. Në mungesë të devoshmit, i devoshmi punëtor, aktiv i gjallë në mungesat e vështmit tokën e sundon ai që është më puntori edhe më i aftë andaj ai që punon këtë dynjë Allahu nuk ja humb mundin e tij ja pagon domethënë edhe i mundson që të arrin domethënë nivele të larta të zhvillimit edhe për parimit mirë po çka ndodh me te të këtillëve të këtillëve njerëzve që mundon vetëm për dynjë e harën Allahun subhanahu wa taala në botë tjetër u përket vetëm xhehenemi e ajo që kanë punuar edhe janë munduë asgjësohet edhe u dështon. Pra, nuk është padrejti cilësimi me, i jahilitetit me e ksa injorancë bashkore me injorancë apo me jahilitet edhe pse përmban në vetvete një përqindje të vogël të mirës edhe pse në atë shoqëri ka njerëz të mirë sepse ne nuk shqyqëm këto qeshtje vetëm nga prizme e kësaj bote, por e shqyqëm jetën me të gjitha epizodet e saja, ku se vepet e njërantve janë të humbura në ahiret të pa për shkak të shirkut të tyre që kanë bon, si ku se dhëtë Allahu Subhanatala, dhe ne i kthejmë njëzit të Allahu Subhanatala, edhe veprat që ata i kanë bën, ua bëjmë plu edhe hi, ta tillët janë ata që nuk kanë besuar në argumentet e Allahut që janë e as në takimin me të, andaj veprat e tyre u shkuan huç edhe në ditën e gjykimit atyreve nuk do të japim kur far vlerë. Pra, kjo është qëllimi, andaj vepra që të dërgon në humbje është vepër në të cilën nuk ka të mirë edhe pse në formën e jashtme është e mirë para pa marrë parasysh domosdoshmën e saj të jashtme. Bile nëse e marrim në llogari vetëm këtë dunjë, edhe pse nuk është imgjerat, thot, e lejuar kështu ti shijojmë gjërat Allahu subhanahu ta thot që jetë e kësaj bote inna al hayat ad dunya lahwun wa laibun që jetë e kësaj bote është vetëm se lozi edhe dëfrim jeta e vërtet është jeta e ahiretit jet gjithashtu Allahu subhanahu wa taala përmend domethën se njerëzit janë të humbur domethën duke vrapuar pas kënaqësive të kësaj bote duke thonë, Walladhina kafaru yatamattauna wa ya'kuluna kama ta'kul anam adata te nuk besojn knaqen dhe han sikur se han kafshat wal wal naru mathwa lahum ajhanami os vend banim i tyre pra kjo es domethon elementet te cilat ekzistojn ne ket injorans bashkohore te cilat i japin tretmanin edhe vlerësimin e injorancës edhe pse ata e kanë këtë zhvillim të dukshëm domethon me se si na ballafaqojmë në jetën tonë të, ton të përditshme pra kjo es elementi pjesë e parë që si hyjnë në injorancën bashkore që pastaj kalojnë në veçori, domethënë që e veçojnë kët injorancë bashkore, lutim Allahun subhanuhu teala që të na shton dinën edhe imanin, që të na shton sinqeritetin në fjalë dhe vepra, lutim Allahun subhanuhu teala që në të na bën vizionar të shohim domethënë gjendjen e vërtetë në faktikë të muslimanëve ashtu si kurse ne kam thur Allahu subhanahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se alhamdulillah në Kur'an edhe në hadithin e pejgamberit ka shumë fakte argumente të cilat neve na ndihmojnë për të marrë qëndrime të shëndoshë dhe të sakta kundrejt të gjitha fenomeneve dhe ndodhive që na ballafaqojmë njëri mirë po problemi është se sa na jemi të aftë të fundosemi të zhytemi në thellësinë e diturive, njohurive, informatave, mësimeve, udhëzimeve që na jep Kur'ani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo është pjesa e dytë, inshallah tallë ndesh na shumë vazhdojmë me pjesën tjetër Allahu subhanahu taala usim që من الدنيا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه فاستغفروه إنه فاستغفروه إنه كان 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 فاستغفروه إنه فاستغفروه إنه فاستغفروه إنه فاستغفروه إنه